Sheqeresina, poetja nga Lushnja, është një nga zërat e spikatur të poezisë shqipe, e cila jetën e saj e ka ndarë mes punës dhe pasionit për vargun. Në këto ditë vere, ajo vjen për lexuesin me librin e saj të shtatë, ku sjell ndjenjat e dashurisë së rrënjosur në realitetin e përditshëm, duke ndërthurur natyrën me botën e brendshme të një gruaje që shkruan me mençuri dhe ndjenjë. Në poezitë e saj, Sheqeresina gëzheton gëzimin, trishtimin, forcën dhe guximin, gjithmonë me një zë të sinqertë të thellë. Në librin e fundit, me titullin Pasqyra je ti angjëll, autorja na fut në një univers të fuqishëm angjëllor, një botë imagjinare ku shpirti i poezisë ndriçohet nga prania e angjëjve që falin dashuri dhe mbjellin shpresë në errësirën e jetës. Poezitë e Sheqeresinës prej vitesh shoqërojnë breza të tërë si një furim frymëzimi, shpresë dhe krenarie. Ajo është bie e një toke të ndritur, ku bukuria njerëzore dhe fuqia e fjalës poetike shndërrohen në art. Me krijimtarinë e saj ajo arrin të transformojë fjalën e thjeshtë në ndjesi të thella, duke çuar lexuesin në majat e poezisë shqipe. Përmes penës së saj, ajo sjell fuqinë e gruas në letërsi, një forcë që nuk hesht, por flet me zemër e shpirt. Dhe siç shprehet vetë autorja, në pasqyrën e fjalës time, çdo lexues mund të gjejë një angjëll. Falenderoj tyja dhe televizionin Apollon për mbështetjen kryesore dhe për rëndësinë që jep me ju shkrimtarëve dhe poetëve lushnjar, por edhe të rrethëve të tjera. Tani, unë kam botuar 7 libra. Libri i parë është Sprova e jetës, libri i dytë është Besa që lidhet zemrat, libri i tretë Shpirti angjëllor, libri i katërt Ëmbëlsia e emrit tim, Sheqere. Në librin e 5 kam ardhur me romanin Bia e Shëbenikur Luizeqe. Libri i 6 Vajzë prej ëndrës. Dhe libri i 7 vjen Pasqyra e shpirtit je ti angjëll. Pasqyra e shpirtit je ti angjëll, unë kam paraqitur vendin, kam paraqitur botën njerëzore, kam paraqitur njerëzit dhe më ka bërë përshtypje dhe që kam shkruar më shumë. Kam shkruar për njerëzit që janë larguar nga vendi, nga dhimbja dhe braktisja e vendit më ka shtyrë që unë të shkruaj sa më shumë. Do me thënë, dhimbja e një nene më ka bërë që unë të shkruaj shumë.